Ndërsa shanset që emigrantë të shfrytëzojnë Shqipërinë si rrugë kalimi mbeten të mëdha, kreu i parlamentit Ilir Meta ka folur për herë të parë për këtë çështje. Ai bëri të qartë se Shqipëria do të jap kontributin e saj brenda mundësive dhe kapaciteteve që ajo ka. Lidhur me krizën e refugjatëve, nuk është thjesht përballimin e pasojat e krizës, por është përqendrimi i Bashkimit Evropian, i Shtetit Bashkuara të Amerikës dhe aktorëve tjerë të rëndësishëm për t'i dhënë fund konfliktit në Siri dhe vatrohet konfliktit edhe në zona tjera, nga ku kemi aktualisht burimin e krizës, por edhe burimin e refugjatëve që duan t'i largohen në luftës. Pse i takon përballimit të kësaj krize, sigurisht që Shqipëria do t'i japi kontributin e saj. Meta u ndal edhe tek reforma në drejtësi, duke shprehur bindjen se reforma do të miratohet. Gjithë kanë rënë dakord që standardet europiane të kësaj reforme i përcakton Komisioni i Venecias, i gjithë pranuar nga të gjithë. Jam i sigurt se përveç vullnetit përbashkët të gjithë forcat politike për të interpretuar këto rekomandime në mënyrë objektive dhe të pa anshme, pra jashtë interesat të ngushta partijake, kam theksuar që për çështje ku do të ketë dallime të caktuara, ne përsëri kemi fatin që kemi Euradusin, misionin e Bashkimit Evropian dhe OBDAT-in, atë të Shtetet Bashkuara, të cilët kanë kontribuar nga fillimi në asistimin e kësaj reforme. Këto deklarata kryeu i kuvendit Ilir Meta i ka bërë në qytetin e Gjirokastrës, ku ka marrë pjesë në festimet e ditës së verës.